Shikoni, themeli i qytetit, arkitekti japonez, kinez, amerikan, këto prallat e sotme. Jo. Arkitekti i qytetit dhe i qytetërimit është Allahu. Zbatuesi dhe modeli praktik është pejgamberi alayhis salam. Para se fillim ke betoni, e lënë në këtë lugin të shkret, me plot kuptimin e fjalës e shkret, të shoqën me djalin e vetëm që i kisha arë në fund të jetës, mas i kisha humbë shpresën që mund të bënte baba dhe mund të trashëgonte feja e Zotit, jo thjesht biologjikisht. E lënë aty, pra familjen e vet, dhe merr rrugën dhe ikën. E shoqë, shikoni, modeli kulmor i muslimanes, vetëm i fjalë. E pa që po e lënë aty, pa asnjë lloj mjet jetese, as ujë, baza jetës. A Allahu të ka urdhëruar na lesh këtu? Po, i tha Ibrahimi alayhis salam, mbaroj. Dorëzim krejtësisht urdhit Zotit. Ai Zot që t'jep i urdhër. Zbatoje sa i ka marrë përsipër vazhdimsinë tate, e lumturinë tate dhe sigurinë tate.